Petronini nuk është një shkollë vetëm, por Koçi mund ta thotë që më të zgjeru me problem se Petronini është ide, nuk është gjimnaz. Vazhdojmë me të 48-ën në radhën e garëson muzikore. Ajo është Arta Agility. Arta e fillon për zgjedhjen e saj me një nga këngët tona më të dashura të viteve 80. Nga e madhja Tina Turner na vjen What's Love Got to Do With It. Boy, needing girl, opposites attract. It's physical, only logical. You must try to ignore that it means more than. Kjo këngë është një kartë vizitë e shkëlqyer për të demonstruar shijet muzikore të artës. Acting confused when you're close to me. If I tend to look dazed. Por në përzgjedhjen e dytë, Arta na vije nostalgjinë e viteve tona të gjimnazit. Nga i madhi Celentano kemi Il tempo se ne va. Quel vestito da dove sbucato? Che impressione vederlo indossato. Se ti vede tua madre lo sai. Questa sera finiamo nei guai. È strano ma sei proprio tu. 14 anni un po'. Edhe Arta na rikujtoi që realisht koha ka kaluar, por ne mbetemi po me atë energji dhe po me atë dëshirë për jetën si në ato vite. Zgjedhja e fundit e Artës është një super nostalgji për komshin tan italian. Nga Toto Cutugno kemi këngë më se të dëgjuar, L'Italiano. Chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente. E un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno. E pra në një farë mënyre, edhe kjo këngë ka qenë shumë përfaqësuese për brezin tonë. Lasciatemi cantare, con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare. Për këtë treshe të artës mund të themi përzgjedhje shumë të bukura, momente shumë prekse dhe nostalgji genuine. Bukur Arta.